Përshëndetje në zënës të dashur, po takohemi sot sërish së bashku. Unë jam Susjana Ime, në lëndën e gjuhës amtare, për klasën e 5, sot do të mësojmë një silë mësimore fjalia e thjesht dhe e përbërë, por sot e kemi përsëritje. Këtë njësi mësimore e gjeni në librat e juaj leximi, faqe 173. Ne mësuam pra, në orën e kaluar se çfarë është fjalia e thjesht, pra çfarë ka fjalia e thjesht në përbërjen e saj dhe çfarë është fjalia e përbërë. Me siguri ju kujtohet se thamë fjalia e thjesht ka vetëm një folje, ndërsa fjalia e përbërë ka brenda vetës dy e më shumë folje. Pra, po e shohim që fjalia e thjesht është ajo fjalia e cila ka vetëm një folje, ndërsa fjalia e përbërë është ajo fjali e cila ka dy ose më shumë folje. Tani do të ushtruhemi, ti zbatojmë ato, si që i kemi mësuar. Ju i keni edhe në librat e leximit, po besoj që tashmë i keni të hapura, dhe do t'i lexojmë me vëmendje fjalit. Fjalia e parë, drita lexon, po e shohim që është e veçuar folja lexon. Deti gjëmon, fjalia e dytë. Mësuesja erdhi, fjalia e tretë. Pra, lexon, gjëmon, erdhi, janë foljet që janë brenda këtyre tri fjalive. Se cila fjali, pra, po e shohim që e ka vetëm nga një folje dhe këto fjali, pra, quhen fjali të thjeshta. E mësuam edhe orën e kaluar. Mirë po, në të folur e në të shkruar, përdoren zakonisht fjalime të gjata me përbërje më të pasur. Kështu, po këto fjali do t'i zgjerojmë tani, të shohim. Drita lexon libra, sepse do shumë letërsinë. Pra, përveç që e kemi shtuar një pjesë të fjalis, edhe pjesës e parë, ja kemi shtuar fjallën libra. Drita lexon libra, sepse do shumë letërsinë. Shohim që tashmë fjalia ka dy folje, lexon e do. Deti gjëmon fuqishëm, kur bën shtrëngatë. Edhe këtu kemi vepruar njësoj, edhe pjesës së parë të fjalis ja kemi shtuar fjalën fuqishëm dhe pjesa e dytë kur bën shtrëngatë. Pra tashmë fjalia ka dy folje, gjëmon dhe bën. Mësuesja erdhi me kohë, edhe pse ishte e sëmurë. Pra, pas foljes erdhi, e kemi shtu fjallën me kohë, dhe pjesën tjetër, edhe pse ishte e sëmurë. Pra, tashmë dhe kjo fjali është e përbërë nga folja erdhi dhe folja ishte. Pra, po e shohim që këto fjali kanë nga dy folje dhe janë fjali të përbërë. Ato të cilat kanë dy e më shumë folje. Sot, do të mësojmë se fjalit e përbëra mund të jenë me bashkërënditje dhe fjalit të përbëra me nënrënditje. Por si do t'i dallojmë ato cilat janë me bashkërënditje dhe cilat me nënrënditje, i dallojmë në bazë të lidhëza që përdoren për të lidhur fjalit përbërse. Fjalit të përbëra me bashkërënditje. E shohim, e lexojmë fjalin me kujdes. Fryu një erë lehtë dhe i hodhi gjethet për dhe. Çfarë po vërej? E kemi pra lidhëzën dhe. Vjollca mëftoi dhe unë shkova tek ajo. Edhe tek kjo fjali, pra e kemi lidhëzën dhe. Pra po përbëhen që të dyja nga lidhëza dhe. Si që po e shohim, këto fjali të përbëra, pjeset e tyre përbërëse lidhen me lidhëzën dhe, e cila është lidhëz bashkërënditëse.
Prandaj edhe fjalitë e përbëra quhen me bashk renditje, pra lidhsa dhe është lidhës bashk renditëse. Fjalit të përbëra me nënrenditje, të shohim cilat janë këto fjali. Arkeologu tregoi me gisht vendin, ku ishte ngritur qyteti antik. Po e shohim lidhëzën ku. Që po e përbën këtë fjali, po e lidhë. Ujku ra ndër dele, sepse qeni plak nuk e hetoi. Edhe këtu po e vërem lidhëzën sepse. Agimi nuk e qante dorën, edhe pse e dinte mësimin. Tek fjalia e tretë, po e shohim që është lidhëza edhe pse. Në këto fjali, pra, siç e vërejtëm edhe më herët, janë përdorur lidhëzat ku, sepse dhe edhe pse. Pra, ku, sepse, edhe pse. Të gjitha këto lidhëza janë lidhëza nënrenditëse. Pra, gjithashtu në fjalit e përbëra me nënrenditje, përdoren edhe lidhëzat të tjera, si që janë ku, si, sa po, mirë po, e tjerë. Duke shpresuar shumë nxënës të dashur, se ushtruam së bashku, juve ju mbetët që për detyrë shtëpie, në librin Gjuha Shqipe Fletore Pune, të plotësoni faqet 136 dhe 137. Kaq ishte për sot, miru pafshim herave tjera.